Sonte hapet votimi për finalistët dhe finalja është të shtunën. Kush janë finalistët e këtij edicioni në këtë pikë të lojës, në këtë mbi 30 ditë, 31, 32 ditë janë, më duket. Pra, 30 ishin të dielën, 32 ditë pra janë sot. Babi me vajzën. Ah, tash. Mund të jenë Miri dhe Selin. Po mund të futen si një konkurrent i vetëm në final. Se bëj shaka. Se, se janë, dëgjo. Ë, uh, mua Selin pëlqen, është e lezetshme. Selin është, pa... mos harro që është vetëm 23 vjeçe. Është, unë nuk i kam hedhur poshtë pa. Po. fare. Unë nuk jam marrë po, shumë me lojën, jam marrë me kurthi i saj. Se siç tha ë uh, ë uh, Ledion në Prime, nuk e di kush doli Lore, më duket nuk e di një nga vajzat që ndonjëherë njerëzit e mirë duhen të bëjnë dhe gjëra jo të mira. Dhe ndoshta kjo ka qenë një kartë nuk, e e se Dëgjo, nuk më ndryshon mendimi, nëse më ndryshon okay, pra, kam respekt për të si vajzë, por tani uh, duhet shumë shumë punë që mua si okay. individ të më ndryshojë mendimi dhe nuk jam dakord okay. me çka ka bërë dhe pra, nëse finalja është të shtunën, ti thua që në finale shkon Miri, Selin. Miri Selin, ë uh, Brikena. Brikena. Ë uh, kush është tjetër aty që më shkoi? Kristi. Kristi patjetër, nëse nuk Kate. vendos ta lëri lojën ja, dhe ja, tha, nuk e nuk e lë. Në pikëpyetje jam me dikë që akoma s'është futur. Aha. Dhe mbase Mateo nëse kanë këtë da, lidhjen e dashurisë. Ndonjë.